Ndodhemi tek Qamil Dika, jemi në mashët vogël, jeni dy familje këto, po jo. Mund ta shikojmë pak në këtu momente. Apromi. Kjo është këtu keni pas dhomë gjumi këto apo? Dhomë printi gjumi kemi. Dhomë qunit po. Kjo këtu, në ara komplet. Kjo është mur guri apo tu? Mur guri. Mur guri, po. Këto janë dëmet e tërmetit nga 26 nëntori, ja? Komplet. Po tërmeti i parë ka bërë dëme këtu? Jo, domin e ka bërë tërmeti i dytë. E kuptoj. Hajde të shikojmë pak të fokusohet pak të kosh një tavan komplet i rëndë, domethënë, sikur ka krijuar edhe barë. Po këto janë me tullë. Kjo, në tullë vetëm një faj ka mur guri. Edhe këtu është komplet problem, ha? Yes. Mazhet vogël, pra. Dëmet e tërmetit mazhet vogël. Po atë natë kur ra tërmet, ku ishe? Vata hajna kja hajna qona herë për i doapë, se më jeri më i doapë, e kërë qungë. Ka dhe shimë më dhe i zëtë, këna që du jashtë. Kishit jashtë. Edhe ju dhe zonë, keni qenë jashtë? Po, më rritëm shpet më dullëm jashtë. Në moment ishë të prezent. Tërmeti parë a pak, i dyti më rritëm shpet më se vëndojnë ma shumë. Ne ju kemi pru ca ndihma, do vim prap t'ju shohim, po ato që kemi pas mundësi. Mirë, vetëm respekt. Zoti ju i vërë, i të zoti të ne,